Gjatë vitit 2016, në ndorë unë lidhe me Ermirën, dhe Ermira më shkruan Messenger. Si lidhesh? Vajzën e kishe të martuar, fillimisht. Vajza u martua. Po. Po? Në çfarë vendi të Shqipërisë? Në Berat. Në Berat? Po. Dhe aty mori, do me thënë, gjatë shtatë zanis, më falë, mori goditje nga i shoqi, më erdhi në shtëpi dhe i thash, ke qenë mami ku përshkon, se neve s'kemi, thash se s'kishim dhe kushte, ku do të lindë s'te fëmijën, ku do rrinte. Është dhunuar vajza nga bashorti? Po. Ju e pranuat, sigurisht? Po, me ato kushte që kisha. Dhe ndërkoj që merte edhe tezja e këti djalit, e merë në telefon dhe i thot që ktheu të keqen tezja se do të marrun përsi për do bëjt çdo gjë mirë, u kthye, do më thënë dhe lindi. Fëmia, sa vjeç është sot? Në 11 shkurt bën 6 vjeç. Kush e ka rritur? Vetëm gjyshi. Gjyshi është më i sakti. Unë pavarësisht se ata nuk ma lejojnë, po unë do t'ja di deri për faleminderit sa të kem jetën, sa të kem frymën. Por si ku vajza juaj, si u largua nga Shqipëria duke e lënë djalin 6 muajsh? 16 muajsh. 16 muajsh, po? E la tek i shoqi, bëri, do me thëni, sa të shoqi që mbajnë ju, se do vi ju në prapë të juve. Ajo, do me thëni, shemana i talin të dhe ti ikte. Vajza ku largohet përfundimisht? Në ndorë të, do me thëni, 2016 në Itali, në Rimini. Në nëntor të vitit 2016, prej këti viti nuk e ke parë vajzën? Vetëm që kemi folu kështu. Në Messenger, por nuk ka ardhur në Shqipëri? Jo. Në momenti që u largua, ajo ju kontaktoj, ju mori në telefon? Më telefonon në 2017. Pas një viti? Pas një viti, fix një vit. Edhe, kur erdi puna më tha, në Messenger më kishte shkruajtur, unë nuk e pash. Kur e aparastësisht, tha djali, mami, tha të shikojmë njerë, tha djali, se mos, tha, motra në shkruan diçka, tha. Mirë, thash, nuk e di, ndoshta aji e shëngjëllë që më mbronë. Mirë, thash, e hapa, jam ish vajza jote. Jam ish vajza jote? Ermira. Pse ta kishte shkruajtur këtë gjë? Nuk e di. Ju i shkruajtët pas këti mesajji? Pas këti mesajji, thash, mami, çfarë është kjo që po më thua? Dhe pse ish vajza tani nuk je? Jo, po ti pse më nëzore mua atje, po qëfar më bërë ti mua, qëfar të bëra, thash, unë kërkova se të doja ty, thash, se ty të kam një vajzë, thash, kam një dritë syri, thash, në natë po qajnë për një vajzë, thash, po lute zotit, thash, i ti dhuroj, thash, unë të kemë, thash, dhe mos të më tregosh të vërtetën, thash, unë jam në najote, thash, e mirë e ligë, unë jam në najote. Si vazhduan komunikimet më pas me vajzën? Pasaj në dy... Pas ati mesajji që të shkruajti, një mesaj shumë i rëndë që një fëmija dërgon nënës. Atere, unë doja, do me thënë që ta afroja, e mirëja me afrimitet gjithmonë, e qetë, gjithmonë. Po ama kur nuk e mësova, do me thënë që kush ishte, që të shfaru bë, kush e mori, që shte... Me këjetonte, nuk të jepta së loj detaj. Fare. Po me vlajnë, fliste? Jo, kur isha unë me djalin, thësh më nëzirma dhe vlajnë, thësh te janë nëzirja dhe djalin, edhe fliste me djalin. Po kontakte me familjen e bashortit, me djalin kishte? Jo, ja kanë byllur ata telefonin. Ja kanë byllur? Po, ja kanë byllur telefonin. Pra, vajza nuk ka folur asë njerë me djalin? Jo, me djalin, fare. Qa kje, i the mu, saj kjo qanë, jo s'kam gje. Me po qa kje, do vinë Shqipër, po hajde me, ma bënde me shënjë. Po qa kje, mu, jepi me shqel me, i thash, nuk e edhe do dherë. Ti më trego mu, i thash, ku je se ti nuk je në Itali, i thash. Jam në Zvicër, thashtë. Po qa? Jam në Zvicër, ta konfirmoj. Po. Që nga Italia kishtë dotuar drejt Zvicërës. Po. Por e mërat e personat? Jo. Kjo deta, mua më, do me thënë, të them që 3-4 muaj, po njëherë, kjo që rrimbyllur. Qupa. Rrimbyllur? Mbyllur. Ku je moj në gjumë? Ku je moj, oma, flasim nesë se do flej gjumë. Oma, flasim nesë se do flej gjumë. Edhe tani që fola pak më për para, oma, flasim pasaj se do flej gjumë. Të lëtë të dyshosh? Të lëtë të dyshosh dhe më thaj që jam smur. Pasaj më thoshte, ma, unë do bëjmë engjëll. Ma, unë më shiko cunin, shiko veten, edhe shiko vlanë për djalin tim tjetërin, në më dhe në që në basë kësaja, djalin. Edhe i thash, po pse moj qa kje? Pasaj thoshe më kapën krizët. Unë dëshoj tani se kësaj mund t'i japin do një lenda, mund t'i bëjnë do një këshuën, nuk e... Dhe i thash, mami, ti në zoma aty me këje. Unë jam vetëm, tha kjo, po ka... Aty të sa zoma janë, i thoshe, unë tre, thoshe që... Po ka të tje, ka dhe fëmrat të tjera, thoshte. Po këte më tha që mos shkote këshpita tje. Unë kam frikë të iki në rrugë tani. Nuk ti. Po pse? Nuk e ti.
duke ti çaj kemi bën e Zotit. Duke ti. Mos shko te shtëpitë vjetra ku keni jetuar? Po, se do të vrasin. Duke ti. Vetëm kaq u ka thënë? Vetëm kaq. Mami mos shko atje, ikë vetë atje me çunin. Duke ti. Mua nuk e di. Mua pas ka përndjekur Zoti kështu. Duke ti. Fati im. Nuk e di. Komunikimin e fundit e ke bër sot apo di? Tani, tani, edhe tani. Edhe tani, më tha. Mos më gënje mamin, i thash, se nuk të besoj më, thash, ti, ja, ti dhe mos e diskutoj, thash. Më trego mami drejt, i thash. Drejt më trego, qa ke, qa li ke unë për ty, i thash. Qa ke. Do gjak t'jep mami, do qa, do t'jep jetën, do t'jep zemrën, do t'jep beshkën, qa ke që jesë smurë, se më tha që jam smurë, qa ke më thuaj. Nuk më hapesh. Flasim pas taj, thosh, se do flegju. Gjeja kësa është që thot, flasim pas taj, se do flegju. Vajza shkruar nga depresioni, kur ka qenë në Itali. Ua ka thënë këtë gjë. Jo, tani më tha këtë gjë. Do më thënë edhe kur ishte në Itali, më tha që jam smur. Po më kohësh, më tregoj ilaçet, më tha, i thash, i tregoj ilaçet, më tregoj. Ilaçet. Të tregoj ilaçet. 30 euro, kush ja bleu? Ku punoj? Ai punonte, më thoshte që rri brenda. Nuk e di. Është habitshme. Shumë. Do bëj të pamundrën për ta hapur dhe për të lidhur me vajzën tuaj, po i bie. Po. Te kjo adresë që nga online? Po. Po e marr në Messenger me kamerë, ndoshta ajo nuk më njeh, fundi ti prezantohem. Uroj të më hapi. Përshëndetje, me Ermirën flas? Ma mbylli. Atëre, unë do të bëja thirrje një herë të gjithë atyre personave që shfrytëzojnë vajza. Se ajo s'është vajzë, është femër, nën e martuar, po vajza, atë mendojnë pak se kanë motra vet, atë mendojnë pak se kanë nëna vet, se do të vinë një ditë që Zoti do t'i japin llogari. Dhe Ermirës i them, të lutet mami, të përgjërohet mami. Çfarë do ti nga mami jam e gatshme që të dhuroj, që të jap, nëse do veshkën ta jap, nëse do vetëm mamin mos më gënje. Vetëm mami nuk të gënjen, vetëm mami të do, sepse ti e provove vet. Vetëm mami të do. Mami ti ke lënë shumë vuajtje. Mami ka shumë vuajtje.